Super, vion të mbaj fjallën ministra e bujësis në këtë razë, zonja Frida Krift, sa më herët ka mbyllur fjallën e saj ministra e arsimit, zonja Viskushi, teksa me të drejtë këtë mbyllje të fushatës elektorale në qarkun Dibër e drejton zëvendës kryeministra Belinda Balluku, e cila është edhe drejtuesja e këtij qarku. Por Partia Socialiste do ta mbyll fushatën me kryeministrin Edi Rama në dy qytete sot, në Shkodër dhe në Durrës. Dhe unë do të shkonim në një lidhje direkte në Shkodër me kolegun Teodor Gjerga. Teodor, duket sikur nuk ka intervist apo person që të bisedoj me kryeministrin Rama dhe të mos e pyes për Shkodrën. A është kjo hera që Partia Socialiste do marë bashkinë e Shkodrës? Unë nuk kam këtë pyetje për ty, por faktikisht dua të të pyes si ndihet atmosfera në Shkodër tani që Rama ka zgjedhur të mbyllë fushatën aty ditën e fundit për para heshtjes zgjedhore, ku do ta zhvilloj dhe në çfarë ore? Sidorella, unë ndodhem pikërisht në vendin ku në orën 16 do të zhvillohet fushata përmbyllëse e Partisë Socialiste për Bashkinë e Shkodrës dhe kandidatit Beci. Ndodhem në sheshin përballë teatrit Migjeni, apo i quajtur ndryshe sheshi Demokracia, në cilën në orën 16, siç e thash, dhe pak më parë do të jeti pranishëm dhe kryeministri i Shqipërisë për të bërë fushatën përmbyllëse të kësaj gare elektorale, pra për Bashkinë e Shkodrës. Fakt është një pyetje ajo që shtrove në fillim, Sidorella, të cilën çdo ditë më shumë e kanë dhe Shkodran, duke marrë parasysh që nuk mbahet mend në qytetin e Shkodrës që të ketë pasur kaq interes nga kryeministri Rama që prej vitesh, pasi në fushatën e para një viti ku garonte zonja Angoni, kryeministri ka qenë vetëm një herë pranishëm në Shkodër dhe nuk ka qenë me tone shumë optimiste, ndryshe nga kjo herë ku siç duket mund të themi që ndoshta basti elektoral i kryeministrit Rama për këtë radhë në këto zgjedhje vendore do të jetë pikërisht Shkodra, i vetmi qytet i cili në historinë 32 vjeçare të demokracisë në Shqipëri asnjëherë nuk ka mundur që të fitohet nga Partia Socialiste. Ka qenë vetëm një 4 vjeçar i cili është drejtuar nga një kandidat i pavarur në atë kohë, përsërisht i mbështetur dhe nga demokratët, dhe në të gjitha rastet e tjera këtë qytet është drejtuar nga demokratët. Duhet të thënë fakt që një detaj interesant për të zbuluar është fakti se cila këngë do të dëgjohet në hapit të mitingut elektoral pas kravit mi, do të jetë kënga e cila është prezantuar nga kandidati Beci shumë larg partive, në fakt në një fushat shumë larg partive dhe me në qendër qytetarinë dhe të majtë dhe të gjatë pa dallim të partisë, do të jetë kënga Si ke një, apo do të jetë kënga dhe slogani i Partisë Socialiste në gjithë Shqipërinë ecim përpara. Një këngë fakt e cila kishte shumë polemika, por që në Shkodër kënga parë duket se është pritur më mirë pasi ka dhe notat të qytetit të luleve të këngës. Të lutem, do ma shpjegosh pak, më fal mua për mungesën e informacionit. Si ke një? Çfarë këngë është? Po. Kënga e cila le të themi slogani i Partisë Socialiste dhe Benet Becit në qytetin e Shkodër është një këngë e cila është bërë pikërisht për këtë fushat, një këngë e cila i thotë si ke një, apo si që thohet dëryshe në gjuhë letrare, mirë mëngjes. Është një shprehje tipike shkodranëve, shkodranëve të vjetër dhe qytetarëve, të cilët në këtë mënyrë i thonë si ke një, mirë mëngjes, çdo gjëje. Mënyra se si ato e nisin ditën është mirë mëngjes, si ke një, Nadja mirë. Besoj që këtë shprehje di Sidorella dhe nuk e dim nëse do të jetë kjo kënga larg partive apo do të jetë do slogani Partisë Socialiste ecim përpara e cila është zhvilluar në të gjitha. Uroj dhe shpresoj që vetëm kjo që ke aktualisht në sfond mos jetë se kjo s'ka lidhje me Shkodranët. Absolutisht që jo, por le të themi Shkodranë të rast janë paksa dhe kurioz për të marrë ndoshta një përgjigje zyrtare dhe nga vetë kryeministri Rama, se takon atyre projekteve shumë ambicioze në fakt që ka prezentuar Benet Beci në Shkodër për hyrjen e qytetit apo për pjesët e tjera në cilat do të investohet. Ka premtuar një çek rreth 200 milion euro i cili është gati përmes donatorëve bashkëpunimit me qeverinë, por edhe me bashkinë nesër nëse do drejtohen nga zoti Beci. Dhe ndoshta sot do të jetë fjala kryeministrit Rama i cili do të japë dhe garancinë që ky çek është pra ekziston dhe këto premtime nuk janë thjesht në 3D, si po e quajnë në Shkodër ditët e fundit, por të jenë projekte reale të cilat pritet që të implementohen në qytetin e Shkodrës. Pra kjo është ajo çfarë që pritet me interes nga shkodranët. Tani për shkak të kushteve të motit do pritet të ketë shi, do mbahet në ambient të mbyllur apo në pjesën jashtë?
Jo, në fakt, parashikimi i motit nuk flet për shi në atë orar, pikërisht pas kravet mi duket që po ndërtohet edhe skema me të cilën do të bëhet mitingu elektoral. Në fakt, jemi ende herët, ora është, kemi rreth 2 orë para rreth se të nisë dhe pushat elektorale, por... Do të bëj dhe një pytje showbizi, me gjithë se në në fakt të dy bashkë lidhe direkte kemi pasur më shumë fatkesisht për krim dhe të ediku fatmirësisht për politikë, se për të duhet flasim. Shumë po diskutohet dhe po flitet që sot në Shkodër krah kryeministrit do jetë edhe Luiz Eili. Ke ndonjë informacion për këtë? Duke marë parasysh se si ka vijuar pushata që nga prezentimin në spektaklin që gjithshqiptarët e ndoqën në rrëfimin e ti, por dhe pak ditë më parë kur në shesh në një nga organizimet e Zotit Beci ka qenë i pranishëm edhe Luiz Eili, në fakt edhe ditën e sotme pritet që për herë të parë Luiz Eili të jetë i pranishëm edhe me Zotin Beci, por edhe me kryeministrin Rama. Një gjë tjetër kam të pa konfirmuar të paktën, por mendoj dhe të paktën nga ato burime që unë kam kontaktuar, pritet që edhe ditën e sotme ky fundit të jetë i pranishëm pikërisht në fushatën përmbyllëse të Partisë Socialiste në qytetin e Shkodrës. Faleminderit shumë Teodor për gjithë atmosferën që përcollën, në fakt edhe për pamjet direkte nga pas te ku duket që gjithçka po bëhet gati për mbylljen e fushatës për Partinë Socialiste për kryeministrin Rama në Shkodër.